Pronarët e lokale vetënatës në Vlorë kanë protestuar këtë të mërkurë kundër vendimit për ndalimin e muzikës dhe mbylljen e lokale vetënatës. Ata parashtruan kërkesat për ndryshime në aktin normativ, ndërsa paralajmëruan për shkallëzim të protestës. Punonjësit thanë se ky vendim mund të çojë bizneset e tyre drejt falimentimit. Tani akti normativ i qeverisë e parë punës është i pakuptueshëm, e dyta për çdo artist performues dhe neve që jetojmë me këtë punë është vdekje prurës, sepse të flas nga vetja ime, un kam 3 fëmijë dhe jetojmë me rrogën e gruas dhe me çfarë performoj un gjatë stinës së verës, sepse neve kemi pothuajse 70-80% të gjithë eventeve vjetore i kemi gjatë periudhës kori-gusht. Ne jemi shumë të penalizuar nga situata. Tani gjithë fajtojmë qeverinë, por ajo duhet ta ndihmoj, jo të na penalizoj. Kjo është ajo kërkesa që ne kemi bërë dhe protestën e sot. Ky akt i ri normativ dëmton kryesisht të gjithë biznesin, jo vetëm në lumëmarrje, por gjithë biznesin që operon me turizmin. Është në kaos edhe në bllokim total. Janë të gjithë të prekopuar sepse janë drejt falimentimit. I bie që po të bllokohet deri tani. Përpara kemi një dimër shumë të madh, shtator, tetor, nëntor deri në sezonin tjetër, i bie që të falimentojnë gjithë. Të prekur nga akti normativ janë edhe artistët, të cilët thanë se qeveria duhet të krijojë një paketë fiskale si zgjidhje për sektorin e tyre. Por mendoj që është një dëm gojë madh si për ne DJ-t, si për artistat, si për lokalet e jetës së natës, por edhe shumë biznese tjera që varen arkeologjia dhe stafet dhe punëtorët edhe të gjithë në radhë. Apeli që kanë për qeverinë, ulet me këmbë në tokë. Nuk priten gjërat me sopat, gjej një zgjidhje optimale për të gjithë. Nuk ka logjikë në dur që pas orës 8 Covidi qarkullon. Para orës 8 Covidi nuk qarkullon. Kërkojmë urgjentisht nga zoti kryeministri, nga qeveria që përfaqëson, të anulloj në mënyrë urgjente këtë akt normativ. Sepse ka dëmtuar shumë familje shqiptare. Protesta në Vlorë u parapri nga një tjetër në Tiranë këtë të martë, ku shumë artistë dhe pronarë biznesesh kundërshtuan një zëri vendimin e qeverisë.